kujdesit. Komiteti ekspertëve mendon që niveli i masave mbrojtëse që ne kemi sot, sot për sot është në përputhje me zhvillimet epidemiologjike në vend dhe sot për sot në këtë fazë nuk do të ketë ndryshim. Komiteti Teknik i Ekspertëve vendosi të mos ndryshoj masat e pandemis, ndonëse infektimet nga COVID-19 janë rritur ndjeshëm, por këto masa nuk zbatohen që kur nis dita. Ngutja e qytetarëve për në punë, në shkollë apo në aktivitetin ditor sjell këtë panoram në mjetet e transportit urban. Bingarkesa sjell mos respektim të masave të pandemis, për të cilat një pjesë e qytetarëve janë të shqetësuar kundrejt shumicës që nuk e ndjen këtë detyrim. Din qytet njerëzit nuk ka vende fare. Mbajtja e maskave, distancimi social është e vështirë. Disa i mbajnë, disa nuk i mbajnë, dhe pse duhet, asnjë nuk do me dita ka korona apo jo. Orari i mëngjesit është i tembushur. Ju nëse hipni në një urban do ta shikoni që është e pamundur për shkak të numrit njerëzve që janë në urban. Më shumë se gjysma janë pa maska. Ky njeri që është i smur, tjetri s'është. Çfarë taksirati ka mund ta marrë? Megjithatë duhet të ketë kujdesje më të madhe. E njëta panoram shfaqet sërish, por në një tjetër orar. Është ora 5 e pasdites, një orar në të cilin shumica prej qytetarëve dalin nga puna për të kthyer në banesë. E pas një dite të lodhshme, sfida e radhës është të gjesh një vend në autobus. Shpesh mjetet e transportit publik janë përtej kapaciteteve, ndërkohë që shumica e udhëtarëve janë pa maska, e aq më tepër për distancim social. Mjafton njëri prej tyre të jetë i prekur nga COVID-19 për të infektuar të gjithë të tjerët. Astiri është një nga zonat të cilat Instituti i Shëndetit Publike ka renditur si ndër tre vatrat më aktive të përhapjes së virusit COVID-19. Edhe këtu shkujdesja e qytetarëve është e lartë, pasi në baret dhe kafenet gjatorëve të mbrëmjes ka një mbipopullim të lartë dhe nuk flitet për respektim të masave të vendosura nga Komiteti Teknik i Ekspertëve. E për të mbërritur tek lokalet e preferuara nga të rinjt për shkak të muzikës dhe mbrëmjeve festive, siç janë ato të zonës së Ish-Bllokut apo edhe të rrugës Mustafa Matohiti, sigurora policore të mos ekzistonte dhe policia të mos ndërhynte për të mbylljen e këtyre lokaleve, COVID-19 do të ishte tema e fundit për të cilën këta të rinjt do të diskutonin. Shëmbulli pozitiv nuk vjen as nga politika. Edhe në këtë pikë të infektimeve organizohen vazhdimisht konferenca dhe mbledhje partiake me një prani të lartë pjesëmarrësish. Numri i lejuar i grumbullimeve është deri në 50 persona, por këtu flitet për qindra të pranishëm, të cilët pas mbylljes së aktivitetit mund të jenë transportues të COVID-19 në familjet e tyre apo në një tjetër rreth shoqëror.